shkruan Enea Janko. 300 milion dollar më shumë se në vitin 2013 ka arkëtuar OSHE në vitin 2020, për shkak të rritjes së çmimit që u bë në vitin 2014, si edhe për shkak të rritjes së nivelit të arkëtimeve nga pagesat e qytetarëve dhe bizneseve, nga 77% që ishin në vitin 2013 në rreth 96% në vitin 2020. Sasia totale e energjisë së konsumuar në vitin 2020, sipas raportit të ERES, është rreth 3% më e ulët se në vitin 2013, ndërsa kosto e shpërndarjes së energjisë është të paktën 24% më e ulët në vitin 2020, se sa në vitin 2013, për shkak të uljes së humbjeve dhe vjedhjes së energjisë nga mbi 45% në vitin 2013 në 21% në vitin 2020. Me këto të dhëna të biznesit të OSHE-s, edhe menaxheri më i pazot në botë do të arrinte që ta menaxhonte një krizë të përkohshme pa rritur çmimet për konsumatorët shqiptar, që aktualisht e paguajnë energjinë elektrike me një çmim 50% më të lartë se sa konsumatorët e vendeve fqinje si Kosova, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi, Bosnia e Hercegovina. Kryeministri Rama imponoi në vitin 2014 një rritje të çmimit të energjisë me argumentin se niveli i humbjeve dhe vjedhjes së energjisë ishte shumë i lartë dhe niveli i arkëtimeve ishte shumë i ulët, por nuk u kujtua ta ulte çmimin e energjisë kur këto tregues u përmirësuan ndjeshëm. Qëllimi i kryeministrit sot është i qartë, ai kërkon që të shfrytëzojë gjoja një krizë energjetike për të rritur përsëri çmimin e energjisë dhe ky çmim nuk ka për të ulur më asnjëherë, edhe pas kalimit të krizës energjetike e cila do të jetë shumë e përkohshme. Edhe korporatat private më lakmitare të botës të babzitura për fitime do të tregonin përgjegjshmëri sociale më të lartë se sa kjo qeveri e quajtur socialiste. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.